Si funksionon, Juli? Ju e dini shumë mirë, ju jeni përdit aty. Nuk e di sa të thjesht e keni ta shpjegoni se kjo është një habi ose një formulë që shumë njerëz nuk e kuptojnë. Si funksionon? Përpara se të shkojmë, përpara se të shkojmë lokalisht, do ta nis po themi me ecurinë e tregut imobiliar në gjithë botën. Një gjë është e sigurt, çmimi i imobiliares në gjithë botën në këtë 50 vjeçar është rritur deri në 20 herë. A është financuar kjo nga paraja informale etj. Këtë analizë nuk e bëjmë dot sepse ne nuk kemi të dhëna për të analizuar në vendin tonë. Pra, të gjitha këto janë me rregull treshi. Kemi pat një ekspert dikur që tha ne këtu të dhëna në Shqipëri ta i bëjmë metodën e tavanit. Çto më thoni tha ne? Po ja hedhim sy të tavan, po dhemi në shifër. Pra, gjithë analiza pa të dhëna janë spekulative. A mund të ketë ndikim para nga informale nga paraja informale? Është e vështirë të matet me të dhëna. Kjo na sjell të gjithëve në një pikë. Por ajo që unë di të them, sepse ne i shërbejmë asaj që quajmë pjesa e shëndetshme e tregut. Kemi lidhje kryesisht me bankat për efekt financimit, pra bëjmë edhe atë që quhet mortgage broker. Dhe ajo që ne kemi vërejtur është që ajo shtresa e mesme e krijuar në Shqipëri nga profesionistë të lirë, bankier, etj. Emigracioni i rikthyer që ka ndërtuar po themi një bazë financiare. Ka bler këtë periudhë sepse këtë periudhë ka patur produkt për të bler. Në plot zona të Tiranës për shkak të ndalesave, pra lokali dhe qendrori ishin të ndryshëm, qendrori e bllokonte lokalin, nuk e lindet të jepte lejë ndërtimi. Shpërtheu periferia. Komunat. Shpërtheu periferia, pra u investuan miliarda euro në periferi, si pasojë kësaj përplasjes së qendrorit dhe lokalit. Ëh, sotria e di shumë mirë sepse është i vjetër në këtë pjesë. Ishin para. Ishin ka dy, ishin ata që rrisin që është edhe në nivel të huar, mund të ishin investuar në qendër të Tiranës dhe ta kishin bërë Tiranën më shpejt, do bëhet sepse ka pozitën gjeografike etj., ka individin ekselent, pavarësisht se grupin e kanë çiktë rëmujshëm. Pra, këto para edhe në kohën kur nuk kishte lejë ndërtimi u investuan, po kjo shtresa le ta quajmë shtresa e mesme e mirëfill, e profesionistëve të lirë, të cilët kanë të ardhurat shumë të mira. Për fat të mirë. Ishte në pritje të produktit. Kur ky produkt erdhi dhe ky produkt ka ardhur, po themi, në një kohë të shkurtër, ata blen. Tani rritja e çmimeve ka një efekt. Ti mendon që sipas rritjeve të çmimeve në imobiliare, tregu do frenohet. Në fakt, sidomos në fillimet e veta, rritja e çmimeve nxit njerëzit bëjnë më shumë sepse kanë atë pritshmërinë që çmimet do rriten prapë. Derisa vjen një moment që krijohet ajo. Dhe që ta konsiderojnë investim sepse vlerë lartë e pronës, nesër e shet. Po ta shesin do fitojnë ato lekë ke, nuk i humbet etj. Mësojmë një gjë shumë të rëndësishme që Airbnb është bërë biznes shumë i rëndësishëm në Tiranë. Ne e shohim për ditë. Unë konsideroj tregun imobiliar të shëndetshëm për faktin që ne kemi shumë kërkesë për qera dhe kemi shumë pak apartamente për të dhënë me qera. Aktualisht ne kemi kërkesë për 500 apartamente në Tiranë. Ka një komunitet profesional që spostohet vjen në Shqipëri. Nuk i gjeni dot 500. Duan në zona premium, duan në zona, po themi, të sigurta, të mira, e pëlqejnë Tiranën, pëlqejnë klimën e Shqipërisë. Do me thënë, ne e shohim Shqipërinë me shumë pesimizëm. Shqipëria në fakt është në një periudhë, unë do thoja, të mirë të historisë së vetë. Kanë kthyer syt nga ne. Po ne thjesht duam të kuptojmë. Emigranti është mjekur, diaspora po e shet bregdetin. 5000 euro metri katror. Në një kull nuk e di tani. Se kjo është spekulative. Çmimi mesatar në Tiranë, çmimi mesatar në Tiranë është ka 1200, 1300. Flasim për çmimin mesatar. Unë nuk e kam shtëpi në bllok. Kam biznes për shumë vitesh e tjera dhe nuk pretendoj ta kem shtëpi në bllok. Këtu gjithë Shqipëria pretendon ta ketë shtëpinë në vlog dhe merr me shtëpinë në vlog. Me çmimin jo, mesatar e llogarisë sa blerës kanë marrë. Është një kategori të caktuar. Unë besoj që jetohet mirë sot në vlog, domethënë. Çmimi mesatar në Tiranë. Dhe di është realisht vlogu më i lakmuari. Nga rekordet tona, nga një kampion i gjerë, çmimi mesatar në Tiranë, duke marrë sigurisht konsiderat gjitha lagjet e Tiranës, ja, është 1200 në 1300 euro për metër katror. Sa është 1200 në 1300? Mesatari. Nuk e themi dot me saktësi 1237. Afërsisht. Por këtu jemi me çmim mesatar. Për të gjithë Tiranën, le të themi për të gjithë Tiranën. Cila është zona më e lakmuar? Bloku? Bloku vazhdon të jetë zonë e lakmuar. Garda, zona e po themi e rrugës Elbasanit, pranë ambasadës amerikane,
dhe këtyre ndër që dhe ajo është zonë zhbërzon shumë e mirë dhe ka ndërtime të reja dhe ka dhe klimën, ka dhe atë ndikimin mikroklimatik të pjesës parkut. Parkut Liçenis. Këto janë ato zona e Liçenit të thatë besoj edhe gjithë zona tjetër e rezidencave. Shumë e mirë, po vjen mbas këtyre, pastaj zonat këto, po themi komplekset rezidenciale janë kategori tjetër. Sa çmimi maksimal sot në blok? Dhe çmimi mesatar? Pretendimet janë për 5.000, por ne nuk kemi asnjë objekt të listuar, se flasim për rekordet të pak në zyrave të mia, nuk e kemi asnjë listuar objekt që kanë pyetur. Por nëse është një objekt me 5.000, po, domethënë një objekt, nuk do ta marrim gjithmonë për referencë. Ndërsa objektet e reja janë 3500 euro. 3500, 3500 euro. Këto objekte të reja përbëjnë 1/1000 të sipërfaqes totale të bllokut, 1/1000, jo 1%. Dhe afektojnë si pasojë çmimit lart, afektojnë këtë perceptimin për çmimet në mënyrë katastrofike. Ndërkohë që objekte që janë shumë të mira të banueshme, janë variojnë 1600-1700 euro për metër katror. Lëm për dëshiruar patjetër se janë një ndërtim me një teknik jo si ajo e sotmja që është po themi premium.